Në këtë pjesë të takimit tonë do të kemi për pak minuta në studio edhe një shqiptare, këngëtare e re, por që sigurisht ka synim në një mënyrë me depërtu fillimisht në tregun e muzikës në Kosovë. Unë sot në studion e Bonbonit e kam Liridona Buqa, e njohur si Lori B, apo jo? Po. Mirë se erdhen Bonbon. Mirë se ju gjeta. Atëherë, ke fillu me këndu. Pse ke vendos me këndu? Prej 10 vjetë që kum ngu gjithë muzikë edhe gjdo këngë kum ngusha kum një edhe gjithë ka pëlqy dhe thasht të provoj. Ke provu me këndu edhe më e re, apo i ke fillua në këtë kohë? Kum fillu që 2 vjetë. Që 2 vite. Ti jeton në Zvicër, por vjen shpesh në Kosovë? Vi 4 herë në vjetë në Kosovë. 4 herë në çdo stinë, apo si e ke rregullu? Po, gjdo pushim që ta kam vinë Kosovë. Që e ke. Dhe vendose që ti qasësh muzikës në Kosovë. Po. Kënd ke zgjedhur për bashkëpunëtor? Te Zapa dhe Krisi, komuniqë janë ma të mirë dhe janë shumë djemë të mirë, edhe deta është puna hecë puna shumë mirë edhe... Dhe pikrish me këta artist që i përmende, ke punuar edhe për videoklipin të dytë që tashpë do të transmituat vetëm pas pak minutave në Bonbon, apo jo? Po. Ke punu me Zap dhe Chris, ata janë përkujdesur për gjithë shka? Për gjithë shka janë për kujdes Zapa dhe Krisi, po kongën e ka shku Gentinio, edhe videoklipin Get Rocks Production. Mirë, ka shku gjithë shka ashtu si e ke mendu? Apo gjithë shka ka qenë në kompetenca, gjithë shka e ka regullu njerëzit me cilët ti ke punu dhe ti thjesht ke këndu? U kona dhe meti menagjeri Kidës që unë ka bështet shumë, unë ka nëmu shumë, edhe gjithë shka qysh ku më desh shka e të puna mirë. Atëherë, a je gati me e pa videoklipin të në transmitim? Gati. Tere, shojmë bashkë videoklipin e më të rritë, këngëtarës Lori B. Nëse se din veç për ty po menoj, ndra jem që për gjumit mu me zgjohëm, pres me më thonë që ndoj. E pa në videoklipin, keni dukje modeste, shumë të thjesht, ke vendosur vetë që me u paraqit kaq thjesht, dhe me qenë klipi shumë i afërt? Kum vendosë vetë, po edhe e kum pytë metin qysh po donë edhe aj, e kena këshyrë bashkë qysh kom vendon mas mirë ti. Dhe tashmë, mendon që je e kënaqur me aspektin vizual, mënyrën se si ka dalë videoklipi? Jam shumë e kënaqur. Dhe cilat janë planet e tua? Por momentin jam punë, du me kry shkollën, edhe mandej tani këshirum edhe ma shumë projekte me lëmë. Do tjetë vetëm një hobi muzika, apo ke vendosur që të merresh seriozisht me muzikën? Mas punës seriozisht me muzikë mirëna. Dhe kjo është një punë që ti e bën me dëshirë? Me shumë dëshirë, s'kam gjatë tjetër që bëj ma shumë. Kush të pëlqen prej këngëtarëve në Kosovë? Në Kosovë e kam Dafina Zeqiri numër 1 që unë pëlqen shumë. Po në përbot? Në përbot e ngoj Rianën mas shumë ti. Atëherë unë po të uroj shumë suksese dhe po shpresoj që mos me undal me kaq. Lori, po me vazhdu? Vazhdojmë.